Kjo foto ku ju kanë tubu para. Po. Na jo ato fotografi që sa skupli. Ja prezantoj një foto në PBZ. Kjo është. Ta, tu në nomin të të gjendë dhe shkojnë tu. Më ka goditur me grushku. Me grusht në sy. Në sy, do më thonë, tash si kom hi, do më thonë më kom këtu, si kom hi e më ka, do më thonë, ka në anën e djathtë, me njëherë, kom ranë tu. Në sy të anës së djathtë. Edhe tani tonë më kanë mshu. Po, jam rrëzu në tokë, dhe tani më kanë mshu tonë. Tonë jam rrëzuar. A ju kujtohet, ku keni qëndruar gjatë luftës së fundit në Kosovë? Konkretisht, në vitin 1998, 99. Në fshat në nejtë. Këpnina. Po, në fshat në nejtë, gjatë luftës rregullisht. Po, po, kujtohet se kam qëndruar në fshat gjatë gjithë kohës së luftës. Vizë, rregullisht. A ju kujtohet se çka ka ndodhur në datën 3, 4 dhe 5 shtator 1998? Konkretisht, në fshatin Panorc, pasi që ju deklarohet se keni qëndruar. Ju deklarohet se keni qëndruar gjatë gjithë kohës së luftës në shtëpinë e juaj në fshatin Panorc. A ju kujtohet se çka ka ndodhur? Pika shkurtra në shtëpinë tuaj në fshatin Panorc. Çka kujtohet? Na jena konë të një në për shtëpia, që shë në konë. Kemi qenë duke qëndruar në për shtëpia, siç kemi qenë. Këta kanë ardhur, më shkurt, në fshat është larg neve Sferka, kanë ardhur për Qaneshme, për Valjakut dhe për Sferkës. Edhe kanë... Okej. Ne kemi qenë në për shtëpia, siç kemi qenë të najtë. Këta kanë ardhur, do me thonë, për Sferkës edhe për Valjakut, ushtria, policia, do me thonë. Ushtria dhe policia serbe kanë ardhur nga Për Sferkës edhe për Valjakut. fshati Sfer, Edhe Valjak. Valjak, Valjak, po. Valjak, për qasaj pjesë, për Klinës, po, Valjak. Sfer dhe Valjak. Po. Kënë gjuhë, do me thonë, me granata, në rrët mas pare kënë fillu, Kanë gjujtur me granata, fillimisht në Kup, rrët, rrët është afër me Panorc. Fshat, a? Po, fshat. në fshatin Rrot, Jënë në që gjitë. është afër fshatit tonë, Tani ku kanë fillu këta me gjuhë me granata, na kanë dalë, kanë thënë hajde pa dalë në mal dikun, edhe e kanë dalë. pastaj Kemi dalë për mish. Ose bërë, Po, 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 okej. Imi ka stanonisht mësua po që disa e pastaj kemi dalë nga shtëpit, Nuk ditëm ku me shku, e që kena marrë krejt sene shka kena pas, i kena qitë në traktor, edhe kena shku në mal jashtë fshatit. kemi marrë gjitha sendet që kemi pas, presi kemi qitë në traktor dhe kemi shkuar në mal. Po, në mal. E tani, kena ne që aty një kohë, tani Kemi qëndruar ato për një kohë, masanena këta këna ardhur tani ka pas shumë popullat aty, domethënë në Panorc, do në mal, do në komë një farë, është për mi fshat një farë ledine. presi ka pas shumë popullat ato, disa kanë qëndruar në mal, e disa të tjerë në një ledin, Tani kanë fillu me ardhë ushtria, policia, shkajnë ka ata, s'po di tash, domethënë forcat tyne kanë janë ardhur prej Zatriqit, të poshtë malit, duhet vinë forcat serbe Srpske snage iz nga fshati Zatriq, domethënë, Panorci u poshtë Zatriqi u nalt. Tani këta prej dy anëve kanë ardhur. Tani na nuk po na shku kërkon kanë ne që aty. Ku na dy anëve kanë ardhur, ne kemi qëndruar ato, Kanë gjuhë, domethënë me armë që kanë gjuhë ata tanë kanë vim. gjujtur me armë të ndryshme, Tani ju në ardhë, domethënë na kanë marrë një na kon, në atë fshatit tonë ka pasur edhe qera fshatra, që ti na Sa ka motu. qenë numri, nëse kujtohet prapësisht? Valla për 1500 na kon. Që aty ku na kon na, Kanë qenë ato, kanë qenë mbi 500, që aty ku sa na kon na, domethënë po ka pas pjesën tjetër edhe më shumë. Po ata nuk e di sa janë kon. Vetëm të fshatit tonë, ku ka pas edhe anëve të Lot ka pas më shumë. 500 afjare për popullata, po për popullata. Po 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 po. Ishte të stanonisht të Po, Tani na kanë tubu që aty në farë pjese, I tu su ne skupili, kaže, serbë tu u jednom dijelu. Kanë ardhur, na kanë tubuar aty në një pjesë. Po na kanë marrë që aty në kohë, tani Došli su do nas Sa ne po bre, a është me ora, me dita, me... Ja, me atë jo mbrenda ditës, që kjo puna shka jem që tash të folë është mbrenda ditës. Në një ditë na kanë mbajtur ato një kohë, A të kujtohet prej se ato të bëne, fjala është mbrenda ditës. Gjithë kjo ngjarje është. Çfarë uniformash kanë pas? Pa se sećate kakve uniforme su nosili? Kanë pas policijës edhe të ushtrisë. Aty sa kanë Të forcave serbe Ka pas edhe domethënë pa uniformë. me uniforma të policisë dhe të ushtrisë. Po, edhe pa uniforma ka pas. Po ka pas edhe pa uniforma. Ju thatë ish u vendos në mal. Po, Vi ste rekli da ste se smestili u šumu. Përveç aty ku ishit vendosur ju, edhe një pjesë tjetër pa popullsi civile. Po. Bilo je na jednom drugom dijelu istog civilnog stanovništva. Respekte, Ju thatë se u vendosët. Vendoset në mal, bashku me familjen tuaj, po, po përveç aty, edhe një pjesë tjetër pa popullsi civile. po. po përveç aty, edhe një pjesë tjetër ka pasur popullsi civile. Ku edhe forcat policore ushtarake Kad serbe. su stigli Çka ndodhi vojske snaga, me ju dhe atë pjesën tjetër të popullsisë civile? sa vama i ostalo dijelo civilnog stanovništva. Dhe ushtarake serbe. Serbe. Çka ndodhi me ju dhe pjesën tjetër të popullsisë që ishin vendosur në një pjesë tjetër, siç e thamë. Znači, jedan drugi dio civilnog stanovništva. A ju tu bun me një vend, Na kanë të vu me një. Kupili u jednom mjestu ili Na kanë të vu me një vend, ne? skupili su nas u jedno mjesto. Edhe, a moj me... O, Nemoj držati taj studij. Na kanë tubuar në një vend, po, Tani na kanë çuar në shkollë, në shkollën e fshatit tonë. na kanë tubuar në shkollën e fshatit tonë, gjithëve, Gjithëve na kanë çuar tani, më shkurt, na kanë dalë neve, mas pari na kanë dalë neve pe grave edhe pe fëmijëve. a Po që të para se më shkojnë shkollën, Para se me shku në shkollë, para se me shku në qatë tubën ku e na kanë. Da idemo, kaže, da su u školu, sam para se më na dërguar në shkollë, na kanë da mashkujve prej femra, Pleshti kanë lanë, gratë dhe fëmijën, neve na kanë marrë ku ne ka marrë mendja, po ka pas. Starci, žene i djece su ostavili tu, a nas su odveli u školu. i kanë da, kurse neve që ja ka marrë mendja që jemi më të ri, na kanë marrë dhe Ka pas edhe 3 deri në 15 vjet. Aty edhe domethënë na kanë çuar në shkollën e fshatit na tonë. kanë dërguar në I shkollën nas e su fshatit. odveli u školu u sebi. Dëshmitar, sa është, nëse të kujtohet, Sve do- distanca mes vendit ku ju tubun dhe ju ndan, Koja je daljina od Dhe shkollës. Skupili i školu? Domethënë, sa është largësia? është dikun 1 kilometër e gjysë. Pra përse. Kaže, kilometar i pol. Për ato se është një kilometër e gjysë. A mund ta përshkruani A možda nam opišete? ky rrugtim pej Livadit apo vendit ku Ovo, ishte strane te livade tu. deri te shkolla? Pa sve do škole. Si shkoi? A u përcjell, a u përcjell dikush nga forcat policore? Po ata janë kon rreth e rreth me armë. Na përshkruaj, që ta deri te shkolla. Ata janë kon rreth e rreth, neve na kanë bën varg, domethënë tub, kështu kanë hec deri te shkolla. Ata kanë kon rrethit të matosën. Ono su nas otvorili, kaže, i nas tako grupno su nas vodili, kaže, prema školi. Përgjigj edhe në replikës prokurorit. Për ka na kanë çu. Po, Ju përshkruar rrugën. Po të, Na përshkruaj. a, ty na veç kanë ai ajo është Prej vendit ku ju kanë da, prej grave, pleqve dhe fëmijëve, Znači, gdje su e deri te shkolla. po çato ka është i fol. Po. Na është aty, domethënë për një fshat ulë, është në për çfarë. Është aty, afërsisht 1 kilometër gjysë, na kanë bën rend, domethënë kanë hec në tub çfarë komplet. Për Këta janë kon. afërsisht sa vetë keni qenë, sa jeni metë, Vallai për afërsisht. tash Tu tash ku mos i kanë da pe fëmijëve këtë. Janë akoma ma pak si aty në çat vendin ku na kanë, janë akoma ma pak si 500. Po tani ku na kanë tubu me ata. Është prej gratë edhe pleqve Po, dhe fëmijë. pe- Veç juve. Po tash na kanë dikun afër 300 që aty, po tani ku na kanë bën bashkë me ata që atë pjesën andej, Spojili su nas. Tani na kanë çuar te shkolla, aty janë kanë rreth 500 vetëm. Krejt në shkollë, domethënë. Shënu, ne që na ndajtën prej grave, pleqve dhe fëmijëve, kemi mbetur dikur rreth 500 vetë. E Tash përshkruaj që të rrugë kur ju kanë marrë me çu deri te shkolla. A e kanë quhet në rend? Në rend kom. Grumbull. Po të e kanë maltretu. A ka pas, a ka ushtru dhunë fizike dikush ndaj jush? Po aty aty rrugës ju. Aty rrugës ju. Aty rrugës nuk ka pas dhunë, veç na kanë rrethaku ata në kon rrethit, të matosën, na kemi hecë. Po e përdorë dhunë ndaj nesh. E kanë krijuar rrethin. Naoružani, opkolili nas, znači u tom Kanë qenë të armatosur. Prema školu. Po? Atëherë kur kena shku në shkollë, Onda kad smo aty tani kanë fillu mi da ku një ka marrë mendjen. Tu su počeli da odvajaju kako su oni mislili koga su htjeli. Kur kemi shku mbrit në shkollë, ato kanë filluar na ndajnë, sipas mendjeve të tyre. Dëshmitar, a ju kujtohet që ky përshkrimi i rrugës prej Livadit deri te shkolla? Da se seća ovaj opis puta od te Livade. Na kanë bërë rreth. Znači kad su vas Çfarë uniformash kanë pas? Kako? Ata që ju kanë përcjellë te shkolla. Ushtri edhe polici. ka pas. Rreth. Çfarë uniformash kanë pas? Uniforme su imali? Çfarë uniforme kanë pas ato forca? Policisë, ushtar, Edhe të policisë edhe të ushtrisë. Edhe ka pas edhe pa pa uniformë. Çfarë uniforme kanë pas? Po, por kanë pas të policisë, të ushtrisë, por kanë pas edhe pa uniforma. Po. A bilo i bez uniforme. Çka ndodhi kur ju dërguan në shkollë? Šta se desilo kad su vas odveli u školu? Kur na kanë dërguar në shkollë, tani na kanë bërë grumë që aty në për klasë shkollës, aty janë gjatë domos Më ka dalë. Kur na kanë dërguar në shkollë, na kanë ndarë në për klasë, Odvojili su nas, kaže, po tim. aty nuk na ka zonë më ul, kështu domos se shumë. Janë kanë gjendë, se kanë net kështu në gojë, sa dikush, Shkuar në gjoj, dikush në kam, Kolegi më kaže, dikush në tani ku thëshin hishin ata aty të Kemi tjerë. qenë shumë puno nas je bilo. Ata thëshin uli, tani u duke më ul që më pështet, për shë që shoqin, më kërë, se nuk është vend aty për më ul. Dole i ulimo. sednemo, da se naslonimo jedan na drugu. Më thonë vetëm më njëri pështet. tjetrin. Ne ulshët, Ne ulëm mbi njëri tjetrin. Po, se s'ka pas aty vend, nuk është. Se po e cekë që ka pas shumë. E tani ja kanë fillu me na thirr kun këndash vet. Për shembull mund aty na kanë marrë neve dy a tre shën ka, do ka pas atë hujt nuk i kom gjoft, unë jam kon për çfarë farë njënës klas, edhe më kanë çu domethënë kanë pas dhomën tjetër Kanë për filluar na thrasin dike dike, po për me rreh. se po jesh mua nuk kanë thirrë. A da me ja ću šta se spodržati. Po thot kanë filluar me na thirrë dikan dikan, jo kështu krejt masovikisht. Ja, ja, Pozive, kaže, ne Mesin atyre që kanë ftuar, ka qenë edhe kjo. A i u, između te koga su pozvali, sam bio i ja tu, kaže. Ku dërgun ty? Në dhomën tjetër e kanë pas. Një dhomë tjetër. U jednu drugu sobu, tako, prostoriju. A ju ftun veç apo ju thirrën? Veç me gisht, pidi. Veç ju marr deklarat To su vas pozvali samo da Apo ushtru dhunë në atë klasë ku kanë Su vršili nasilje, kaže, u toj prostoriji. Bes pak, mos u përgjesh, mos u përgjesh. Është hera e dytë gjyqtar, të lutem të janë pyetja sugjestive për prokurorisë. Jo, se sugjestive. Do të shtoj pyetjen. Drejtë, po. Znači, Treće taj ka thirrë për intervistë apo Po të po së sugjestive. O gjyqtar, Për të tash kam konstatuar proces verbal. Ndërru. Për bes pak. Kjo kundërshton parashtrimin e kësaj pyetje nga ana e prokurorit. Me arsyetim se kjo është pyetje sugjestive. Trupi gjykues merr vendim, Sudska će danas rješenje. lejohet përgjigja Dozvoljava se e dëshmitarit në pyetjen e pyetjes së parashtruar nga prokurori. na ovo pitanje, znači, kod Nëse normalisht e del. Ako ima znanje o tome. A kuptove pyetjen? Da se razumem Po po, lidhje Ju kanë tash. ftu në klasë, Po, një ka një. Kad su vas pozvali, znači, u toj prostoriji, A ju kanë marrë vetëm deklarat? Da su samo uzeli Apo çka ka ndodhur? Ili šta se desilo? Aty aty si më kanë bërë më gjerë çuti, domethënë, unë jam çu. Kazali prstom, Edhe ustanite vi. më ka ka përkrahë zhak, domethënë, më ka shti nëna ka ndena, që ta klasa ka ndena. Edhe si më ka shti, më ka ka për, domethënë për tesha, më ka ngrej zhak, më ka shti ndena, ata që ishin kon afër 10, 7 a 8, më ka ra me box, domethënë, si tani më nuk kom pa mirë. Udarili me Edhe jam rrëzu. I ja sam pao, kaže. E tani që ata thonë, Njëri nga pjesëtarët e atyre forcave nuk ka ftuar në anë të gishtit të dorës së tij që të dalë jashtë dhomës, presje, kur kam dalë, më ka tërhequr prej setrës. Më ka fut në një dhomë tjetër, ato afër. Ato kishin qenë edhe 7 listë 8 pjesëtarë. Afër 10 janë konë, po si ku kom hi kështu më kanë mshu më një herë të tjera, edhe nuk i kom pa, po afër 10 janë konë. Afër 10. Ma pak si 8 s'ka shansë me konë, po që të rreth. Në kokës, po sa kam hyrë në atë dhomë, Që im famushë, që se prostori, Njëri prej tyre- druga lica, më ka goditur me grushku. Me grusht në sy. që im famushë, jetë Në sy, do më thonë, tash si kom hi, ai, ai, do më thonë më kom kështu, Që im famushë, si kom hi e më ka ra, do më thonë, ka ra në anën e djathtë me një herë, kom ra në tufë. No, Në sy të anës së djathtë. në desë, në desë. Edhe tani tonë më kanë mshu. Zutur, Po jam rrëzuar në tokë dhe tani më kanë mshu tonë. unë jam gëzuar në Pa, tokë, në zemë, kaže, nga goditura, od tog udarca, dhe po sa jam shtri në tokë, i čim sam se spružio më kanë goditur të gjithë. Me shkelma, me sh- 7, 8, 10 lica, Me shkelma, me, me grushta, me shkelma që Znači, shkën šutirali me, udarili me. Që kanë pas mundësi. Me pesnica. po. Sa qëndrut në atë shkollë? Koliko ste dugo? E si kujtohet? Aty, aty një ditë, të me thonë edhe një natë. Të me qëndru. Shkollë kam qëndruar një ditë dhe një natë. Çka ndodhi më pastaj? Šta se nakon toga desi? Aty, dhe to, dhe se kanë kryer ato procedurat, aty, Super, Dok su oni završili svoje procedure tu, Një ditë dhe një natë. po. kanë qashtu kanë hi tani nëpër tana klasat, i kanë marrë kënd kanë pas qef mi rreh prap, kanë rreh koxho, më shkurt i kanë bon sa ju ka bon. Kam vazhduar. Po, ty maltretu, dhe me thonë, i kanë anin aty piskat. Sikur të unë, Ok. edhe në përklas tjera, duke i nxirrur jashtë dhe fut në një dhomë tjetër dhe maltretuar ta koji su su i njih zvukli, znači vani stavili u druge prostorije. Se kemi dëgjuar. britmat. Po prit, aty Belnjoni është i fshatit trut, ai tash ka vdek. Ato me dru e kanë rreh, me- Sad, Me hu, më shkurt. Hu të gardhit me e thonë, ha? Po, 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 i kom pa, se unë jam konë të dera, dhe me thonë, aty, tash, në, tu është korridori i gatë, unë jam konë, unë jam konë të dera. I cili ka qenë nga fshati yt, po tani Aja konë i rudit e qiti, shka arrej me hu. A oni Fshati trut. Unë Unë pa fol, të, për veti, mu me grushta me shkel, u kry, po. E tash për që thotë që Për po qiti. ka me hu gardhi. Po, Kush u kon kë? a kjo e konë i rudit. Emrin, emrin e di, po tash ka vdek në djerë. Kaže bio iz Rude. Njëri i cili ka qenë nga fshati Rud. I, i cili është quajtur A Halil, Ali, Halil, po tani është i Halil djerë. ata Morinjën krejt, po tash ti Rude e thirrën, domethënë Halil Rude. Halil, ne znam, E kam pasë ato možda e Morinja, kanë ali Rude goditur se zvali, ali Rude. Jer je bio i sada Rude. me hu gardhi. Po, Më është papa shkop druri. Dëshmitar, ju deklaruat që nga Livadhi deri te shkolla, Iste Livade, Se nga Livadhi deri te shkolla deri te shkolla. ju kanë përcjellë forcat Su vas pratili policore ushtarake, vojne i policijske snage, te shkolla është ushtru dhunë ndaj jush, kod škole su vršili nasilje nad vas. a kanë pas maska apo diçka të vendosur këta zyrtarë policorë ushtarak gjatë tërë këtij rrugëtimi? Policijski... maska, këta kanë pas uniform, ta me uniforma pa dijet, po ka pas edhe pa uniforma. Maska apo Po me, Maska, kanë pas okay, maska. maska jo, po shamia kanë pas, si që i thonë na. Kanë pasur, disa prej tyre kanë pasur të vruara shamia. Ndoshta kanë pas e maska, po nuk i kom parë në pjesën ku jam kon. Maska ja nisam Që vidio. që kanë pasur shamia? Shamitë e kanë pas lidhë kështu, në krye dhe të po në ku. Vezane na glavu. Kanë pasur shamia të cilat i kanë pasur të lidhura në kokë. E, Kënojshin e piskatëshin e që që kanë ato vetat. A e keni njohur në jo ndonjëri mbi tyre? Da li ste poznavali nekog od njih? Pe shkolle, Znači, ku ju kanë dërguar? od škole gdje su... Për shkolle, tani na kanë qitë jashtë e herë, na kanë bërë tu krejtve. Znači, od škole... Šta ndodhi aty ku ju bën tu? Po. Na kanë qitë prej shkolle, na kanë tërguar. Jo, nuk e kam njohur atë. Aty, aty dhe me thonë në klasë nuk e kom... Pyetja e prokurorit ishte prej Livadhit deri te shkolla. Deri te shkolla. Dikan. A keni njohur ndonjëri mbi tyre? Qa, rrugës ju. E tani, tani ku na kanë qitë, ku na kanë qitë jashtë, na kanë bërë tu, a kon ky, shkon këtu. Këtu më kujtohet mirë fort. Школе, кажи, сколько Jo, nuk e kam presin, por kur na kanë qitur nga shkolla dhe na kanë tubuar, ku i tubuar? Para shkollës na kanë tubuar. Në oborrin e shkollës. Në oborrin e shkollës, po. Kanë e ke njohur? Koliko ste? E, Ky shkon këtu. Ky më kujtohet fort mirë si si fytyrë. E kam njohur Njega se dobro sećam. këtë që tani është këto. Dhe i njëjti më kujtohet shumë mirë. Ky po më kujtohet. Nderuar zoti gjykues, a mund Do pa që. Da li mogu da se suočim, pita tužilac, svedoka? A është kjo foto ku ju kanë tubu para? Po, Da li je ovo ta fotografija gdje su vas skupili? Zoti, ja prezantoj një foto në PDZ. kjo është. Ta, tu në gjë, në gjë nomin të të gjendë dhe shkojnë tu. Po. Edhe mbrojtës e Pokazuje i odbrane za tu sliku. Dhe pyet dëshmitarin, a ka qenë ky vend ku ju kanë tubuar forcat? Po. Po, a, është? Është është vendi, është. Po, ky është ai vend. Që aty më shkurt, a muj me fol? Po, Da mogu. Që aty tani na kanë shti me qu tre gishtat, këta janë konë me armë rrethit neve, edhe na theshin me qu tre gishtat për pjetë. Duhet të ngrisëm tre gishtërimin, se këta kanë qenë me armë. Dikush, Oni su bili naoružani. dikush nuk, i, nuk deki me qu, atë i piskatshin e shashin e sikur... Taj ko nije ko što nije prsta, onda oni su bići. Edhe tani janë konë detyruar me qu tonë gishtat. Ata e pyshin, vërtetshin, A muj? Prej këtu, ku ju kanë dërgu? Po, tu I desno. këtushit i kanë da tani në atë fshatit tu në shenë konë, në kanë tonë me shku në shtëpi, shenë konë të fshatra qera, këna pas aty musafirë si janë konë, si ju kanë djeg aty në shtëpijet, na kanë ndarë ne na kanë da. Kaže, të fshatit tonë, te iz našeg sela, od dhe na kanë thënë shkoni I në rekli shtëpi. nama Po, idite kući. këta tani i kanë marrë, domethënë, Kurse fshatra qera, qenë fshatrave iz tjera, drugi, znači iz ostalih sela, i kanë marrë. koji bi uzeli. edhe ata i kanë marrë i kanë qunë nëpër burgje. Kena pas nipa I kanë aty, dërguar në për burgje, që në vonë kemi dëgjuar. po, po se i kena pas nipa, një për dyne ka dek, s'janë shu pi burgit, Se disa me tyre kemi mrena, domethënë, mrena dy javë. Čim su ih pustili od zatvora, oni su preminuli, umrli. Kemi pas edhe lidhje familjare. Jer imali smo sa njima, kaže, i porodičnu vezu. Një kanë shkymë, por me dokumenta sa kanë pas letë njoftime kush ka pas, këtë çka i kanë i kanë marrë, e kanë po te shkolla. Škole što nam uže, znači lična karta, sve dokumenti što smo imali, po cijeli Dokumentet që kemi pasur, Po se rëndë dhe për me ditë tani cilësim të fshatit tonë dhe të fshatrave tjera. i kanë shkyrë. I kanë marrë me veti, i kanë djegë, i kanë shkyrë çka kanë dhënë këta. Mos ne kanë kthy kur më shkurt. Dhe nuk na kanë kthyer më afër. I znači nikad, pocijepili su naše dokumenti, nikad nam nisu vratili. Dëshmitar, deklaruat që pjesëmarrës ka qenë edhe ky apo që. Ky a ku E, po, po, po. Izjavili su da učesnik je bio i ovaj, znači pristan stava. A mund të e përshkruani veprimet e tij? Da, to sve da opišete njegove radnje. Këta këta tani Është pyetje diskutohet. Okej. Ne ovi, nego samo on. Ne na kanë ulur tonë, domethënë Mi smo bili svi i sjedi. kena pa duart kështu, na kanë shtimë majt, edhe kujt të Kemi poshtë. qenë të gjithë ulur Po. dhe duhet prapa kokës. Edhe kujt të poshtë. I glavu, znači stavili glavu. Kokën poshtë. E tani, okej. Po ne papa, dëshmitari demonstron. Duke i vu duart prapa kokës. Tani këta, këta nuk kanë sjell rrethit, domethënë me armë drejtuar para neve, Znači, oružje prema nama. Rreth nesh. e, si fytyrë, po, Në drejtim tonë. po, si fytyrë më shkurt, kë kë më kujtu bile hovin e parë ku kesh. Kë më kujtu fort mirë. Edhe në foto kështu ku sheke, po, po, edhe kështu. Zuri më kujtuar shumë mirë. Optuženog sam se dobro Se prisjetio. prokurorit është. Cilat kanë qenë Çka ka veprimet bo e tij? Çka ka bo ky? Aty, aty për aty nuk kun njëna kontra tha ku kështu jashtë, si na ku tulër dur ma qafë, aty s'kan bërë kurrë. Vetëm na kanë domethënë mi Tu samo su nas okolili, kaže, për mi ne, na ulur, su kanë. uperili oružje prema nama, okolili nas i ništa Në oborrin e shkollës. Po. u dvorištu te škole. Ulur dhe duart prapa kokës. Nuk kanë bërë asgjë. Ja, sa në kanë aty ju, se ka pas, ka pas edhe kamera aty. Mobili këtu E të kune në konë, nuk më Se me di. ato ka pas edhe kamera, Imali i kamere këtu. por kujt kanë qenë nuk e di. Čiji su bili te kamere, ne znam. Po brenda në shkollë, A unë? a ke vrejt që ka qenë? Da ste primetili da li je bio? Unë brenda në shkollë, unë të kallzova edhe në fillim, se aty s'ko mujt mi pa as njonin, që Unë veç po shkollës sam- njoni ka hi, edhe ma ka bo me geshqu, tani kum karamo se kum, s'ko mujt me ljutë. Nashta ka mujt me ka, po Možda je bio, kaže unutra. As kanë. Asgjë. se unë kur jam rrëzu, tani më nuk e kom pa. Znači me udare, ne sam mogao, kaže, ja više nisam mogao vidjeti. Nuk e pa. A të kujtohet emrat e ndonjëri që ka qenë së bashku me ty? Da se sešte imena nekog koji je bio... Fshatarët tonë, po na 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 ka familjes teme në ka katër. Tre vëllazën, do të thonë na ka edhe baba. Su bili četvora nas, tri Nga brata. familja ime kemi qenë kë. Katër, 31, Po, edhe unë. Më edhe baba, na katër, në ka tre. baba. Po. Tri brata i otac. Po dikush tjetër? Edhe e ka mësuesi që ke këtu. Emrin, veç emrin. Ferhat Rahmani e ka aty. Qysh? Ferhat Rahmani, kjo është shka ke këtu. Edhe kjo. Bio i Ferhat Rahmani, tu sa nas. Tani ka pas shatarë, ata është e nevojshme me cek emrat? Nëse të kujtohet që kjo po s'është më rëndësishme. Tani shatarëve ka pas aty Sadri Bajrami, Miftar, Qazim, Ka pas edhe shatar tjerë. Imer, Dime, ka pas aty plot, po tash ti do dhe nuk janë se tash kanë vdik. Po, po. Ali sad su preminuli. E tjerë. Që disa prej tyre tani edhe nuk jetojnë. Ja, shumë s'janë bile. Faleminderit, për u diskursin. Hvala se to će sve da trenutno ne više pitanje. Ju rezervoj drejtën rimarkë. Me 27.3.2024. 27. marta 2024. A të kujtohen si janë duk, çka kanë pas vesh, çfarë pamje kanë Kako pas. su izgledali? Unë Këta dy persona. Vetë po që ngjarje. Po. Vetë edhe Si janë duk, uniforma, uniforma s'kan pas, po vallai drejt me të kallzu s'm kujtohet. a të Se unë kujtohen. kam për tre në kam di se Mosha, unë- diçka. Unë isha i angazhuar mas punëve të mia, drejt me të kallzu pikul me të kam zhdryp. E tani isha shumë zonë, se ti isha edhe shkon për shkon fjala. Isišao sam, kaže, iz Po, krova. nuk kanë pas uniforma, Ali nisu imali uniforme. A ju kujtohet ajo? kanë qenë duke punuar në një kulur të shtëpisë, Ja sam još radio na, prej se kam zbrit kur, na krov kuće, pa sam jam sišao taku me dole ta, da se sretnem sa po njim. nuk më kujtohen. Ali ne sećam se. A të kujtohet fytyra ty? Jo, ty jo. Lice, Sa veta kanë As- as nuk qenë, është- mosha e koliko lica su bili, As nuk im kon i aty për me Nuk këshill. kujtohet fizionomia e tyre, koje godište su bili prilično. e di se kanë qenë Ne tre sećam se persona. fizionomije, samo znam su bili tri. Sa kohë ke qëndru me ta? Oko tugu ste, znači, razgovarali sa njim, pitali. Pa. Pra farsisht një 15 minuta të dykon që aty. Prilično po 15 Pra minuta. përse ka zgjatë deterata ime me ta rreth 15 minuta. Dëshmitar, ti edhe në fillim dëshmisë tonë, the se ki probleme me harrespa. Problema sa pamćenjem. Harroj. Si është e mundur që para një viti Kako je moguće da pre nuk të godine kujtohet pamja, edhe pse ke qëndru, ke bisedu me ta, Iako ste razgovarali ke i bash bisedu me ta. sretnuli ste E se personave, sa ova tri lica, edhe pse ke bisedu me ta, Ke bash bisedu dhe ke qëndru me ta. su razgovarali ke qëndru i me ta, znači ste stojili sa njima, Ndërsa sot, dakle danas, sa po hyt në sallë, čim ste ušli u u salu, drejtuat nga i akuzuari, vi ste se okrenuli duke prema thënë, tuženog po me reći, kujtohet ky person. da se Më kujtohet, fort. Edhe pse iako, sot e deklaroni iako se danas nuk ste keni imali pas da ndonjë ballafaqim të drejtë për drejtë neko direktno me suočenje personin sa i cili licem është parë në fotografi, as nuk ka koji je godites. viđen u fotografiji niti da su Aty dali- që është parë në fotografi e i cili as nuk ka goditur as kurrë. Aty s'm ka aty më kujtohet se nis. oj. A kuptohet pyetja? Po, e kuptova. Po me ata për shembull s'm kon interesuar edhe më nal më koncentru se isha shumë zonë. Se sa kom ditë shkon. Me këta gazetar, ta shkajnë kon. Kështu është. Para një viti si janë. Thënë Prije godinu vërtetën, dana, ti koji su bili. me këta persona para një viti, nuk im kon i koncentruam t'i shoh, E as ti di se kush jam. Po që aty e kam punë. Se kam qenë i zonën me punë. Po dhe me punë të mirë. Po tani ata veç më vetën, që është lidhje me luftën, lidhje me luftën, që ato shka i di, shka i di që tash, që ato ja kom kallëzuar atin, edhe... То без рата sam rekao to što znam. Dhe ato që i kam ditur si për tani, kam thonë. Këtu për shembull, tu nuk i harroj, që të shka. Po. Ovo ne zaboravim, kaže, što se tiče rata. E qysh të kam letë kujtesë kërë? Më ka letë kujtesë para syve, më rrinë gjithë. A kako ste Se, zapamtili, kaže, unë shko që nëse se ka Se kjo që tani është stalno këtu në svjedočimo. Për këtyne se ka përjetu asnjë, jam i sigurt, shka janë tu. Iz razloga to što sam doživio, kaže. Është aty kogjë një farë zuri, me moj durë kështu, dhe të thujnë ta bërë. Kujtesë gjithë. Jer nije E lako. tani do me thonë tren vetë para syve. Iznad glave, kaže, kao u to vreme što smo mi držali dugo vreme. Se derisa kam qëndruar ulë me duar prapa kokës, e ke pa këtë përsa. Po po, këta unë kom pa mirë fort. Mësu, u më rrinë para syve. Znači, dobro ste Po, vidjeli, shumë mirë, da, jako dobro sam Më vidio. rrinë para syve. Sam vidio tamo kad sam bio sebi, kaže, ruke iznad glave, jer Se na, stoji ispred očiju. a moj me punë. Po. Na na kon tonë pafajshëm. Aty edhe unë zërë, do me thonë me nej qashtu në qatë farë pozitën, që jam i sigurt tu se, se kanë... të pafajshëm do është vështirë me qëndruar në atë pozitë si që kemi qëndruar. Kur e din vetin si s'ki bon kur gjë, për shembull. E tani tren vetë për para syve. A e ke pa video incizimin si ka qarku, ose qëto fotot që ta tregoj prokurori? I kom pa. I ke pa. Po. Kjo ka në iniciative të cilat kanë qarkulluar dhe këto Video sot znači, që koje se se tregoj tregoj sigurno prokurori. na nekim Kur i ke pa? mrežama ili ove fotografije. Kad ste ih vidjeli? Këtu, këtu shpesh, se në, ku pa hin telefon njëri, tu pa dalin vetë. Često sam Ka vidio, pa shpesh. kad dolaziš u telefon, oni sami izlaze. Se kur po hyn njëri në telefon, to po dalin vetë. Ti me këta tre personat, si po thu, kanë pyet rreth luftës, atë kanë bo pyetje, Licima. ti ke bo përgjigje, a vetëm... Ja, ta veç më kanë pyet, sikur ju që tash, ti, që shakon, që shakon gjendja. Mirë. Në dëshmin tonë, dhone, U vašem para zyrtarëve, koji ste dali policor, policijski službenik. sikur jo si mund të me thanë. Znači, su to više me danas pišete i ta, travica, ta tri lica su mi pitali. Në dëshmin tonë, dhone para zyrtarëve policor. Pitanje u vašoj izjavi Ne. protiv pred Faqen e tretë, pyetja e para fundit, službi. kur të kanë pyet, a mundesh me na tregu ma gjanësisht çka ke përjetu që aty? Opširnije da nam kažete šta ste doživjeli tu, Ndër të tjera ke thonë, osim ostalog vi ste iz na kanë raf për afërsisht 30 minuta, prilično 30 Pastaj. minuta, nakon toga, më kanë thirë prap, opet, a më fol, më fol, më fol, të në sekund. pogrešno čini. Tha, thu, e, të gjithë kem qenë aty, Gjyshtar, jo, jo, fshije, më fol gjyshtar, se e kam vetëm procesin gjuhën serbokrate, se se kem proces shqip qitë pjesë. Izvinite, jer imam samo zapisnik. Po du na mi referu. A me lanë faqen e tretë pyetjen? Po, po, pyetja e para fundit është. Po, Të gjithë kemi qenë aty, Svi smo bili. duke përfshirë edhe policët në fotografi. Uključujući i Na kanë ra, na kanë... Uzugat, uzugat, të gjithë që aty duke përfshirë edhe policët që i Në duke fotografi. Na kanë ra, na kanë maltretu, Tukli su nas maltretirali, shumicën e banorëve atje. većinu, znači stanovnika tamo, Shumicën e banorëve. Por, ali unë nuk kam mundur ja nisam mogao ta shoh da vidim asnjërin nga policët ose ushtarët ili vojnika sipas pamjes, prema izgledu, figurës, znači prema figure, prema izgledu, për të ditur da bi znao kush kënd e ka rrahur, ko koga je tukao, sepse nuk kemi mundur t'i shohim në fytyrë nismo mogli da ih vidimo Dhe. lice, nuk kemi pasur guxim, jemi friksuar të shiqojmë. Po, A është e vërteta kjo, a është e vërteta kjo si? Ti shikojmë në fytyrë. Ti shikojmë në Ali fytyrë, je istina ovo sad priča advokat ili istina Dhe- ovo što ste danas izjavili? as nuk kemi guxuar. Tu Ti shikojmë. Tha se i ka pa fytyra asnjëherë. Jo, tha, Kundrazit tha. Nuk e na ka tu, ba që- Po për kamerë. tha. Ky ka pa derisa ka qenë ulë me Po, unë, të shkolla, të shkolla është vonë kjo, si më kujtohet. Proces verbal. Po. Proces verbal e Qashtu ke qashtu pa. edhe të, do kanë ai kundër fundit. Se unë tash ti s'muj mi majt për shembull, është kjo kohë Ju e keni pas durët e Po. lidhme kështu. Po t'ja pyet kur i kanë maltretu në Po, përklas. Edhe kur i kanë maltretu, edhe është për çka ke lidhur me përjetimet tua, faktikisht këtu mungon edhe pyetja gjyqtar. Ta marrësh përgjigje e tij. Përjetimet e tina i saroj, se e kanë cilë në klasë, e kanë çuar në dhomë tjetër. Njegov događaj pokazao, znači, to što Edhe ato s'ka mujt me i pa. Od jedne, znači, od jedne... Nuk tha që i ka pa kërkon. Ja, aty unë unë tash në fillim Ka apet. qenë jashtë, Udarili pa. ulur me dur, Tek po, je van, se ka pa. što kaže, sa rukom iznad glave, tu je vidio. Zapisnika Rifale strane. Jo, se nuk, për se zë Po, gjyqtar, kem shumë probleme, i kem 3 i 5 faqe. Po pse s'ka edhe është prishë mirë gjuhën shtë- shqipe? Tash e kem. Zašto niste tačno... Faktikisht tash e kam pa dallimin. Përgjigja tha se i keni pa derisa kemi qëndruar ulur me duar prapa kokës, Po, të të shkolla në fjalën. në oborrin e Po, shkollës. të në bërë shkollën. Kurse brenda shkollës e keni pa. Mrena shkollës jo se unë kallzova, si kom him kam shu. Për shembull edhe tani jam për tu. Brenda në shkollë nuk i Visi në kon shumë, aty po, ama kështu s'm kujtohet. Kanë qenë shumë. Po. Dëshmitar. Dëshma. Vazhdojmë. Ti sot the se e njeh të pandemit. Danas Kujtohet. Da, znači poznajem. I pas çka, çfarë karakteristike e din, edhe pse kanë kaluar 27 vjet si është personi i njeh. Prošli 27 Është znači da je to isto. ftyra më kujtohet e pre. Jo ta A ditë ku kom hinje, ditë më ka kujtuar si ka ardhur. Sećam se njegovo oštro lice. Edhe pse kanë kaluar shumë vite, si e njëjtë, ja? Në fytyrë më kujtohet. Në bazë çfarë? Bazë Edhe ju e gjatë. Mos e kuptoj. Okej. E njëjtë bazë fytyrës se e ka të mbret. Diçka tjetër, Nešto ndonjë detaj tjetër, Neki drugi detalj? sy, Oči. vesh, puna, jo, mos e qërë vetëm ka ka gjyqtar. Vetëm ndonjë detaj tjetër. Flok, To su veće. Flokët i ka pas më të mëdha. s'ma të mëdha. Flokët i ka pas më të mëdha. Çfarë ngjyre? Po edhe unë i kom pas atë më të mëdha. Veće. Veće. E tani ndryshojnë të Çfarë sandës. ngjyre i ka pas flok? Koje boje? Detaje nuk e di s'ka ndonjë vërtetu. Veç pak, veç pak. Lutem prokuror. Kontrola potvrđenosti, izvinite, kaže tužilac. Flokët i ka pas më të mëdha. A kujton ngjyra? Faca, faca këtina, ju, faca këtina, Nuk më kujton ngjyra flokëve të tij. Çfarë ngjyre? faca këtina më kujtohet mirë fort. Zašto se sećam Që të send nuk di çka me thonë. Ngjyra e tij më kujton shumë mirë. Po duket tash si janë bërë do vjet më në kohë, po më kujtohet figura. Mada su prošle Flok neke më godine, gjata, gjyqtara më lejohet me ballafaqonë që fotografi. Sud je dao me dozvolate da ga suočim s ovom fotografijom i rekao da ima veću, veću dugu. A është që personi si i pa? Da li je ovo to lice Çke? što ste vi vidjeli? Kjo është. Ku i ka flok më të gjata? Gdje A është pas pari? A është mas pari? A po doket si që ky person ka ngjashmëri me të pandehurin edhe në bazë të shkafit. Da ovo lice znači liči na ovog krvnog ovdje. Në bazë të shkafit ka ngjashmëri. Če? Se kot. Kqyre një herë mirë. E mos e qëra. Ky nashta e ka fytyrën e mreh, Edhe pa i edhe se mjekra, edhe mjekra. Jo. A që ky person? Kjo është. Ovo je možda imao Ky to është. lice, kaže advokat stari. A është ky? A është që ky personi si e ke pa aty? Da li ovo to Që lice? kjo çan ka me armë para neve që kjo është. Taj koji ima oružje, znači koji je bio ispod Po, ky nas, është, i cili ka qenë... Po, edhe a kishe pyetje? Jo. Po ky, i cili ka qenë.